Me këtë histori përgjime është një pasnjëshme, këtë duhet besojnë shqiptarët, sa hynë një përgjim dhe një tjetër? Duhet veproj prokuroria dhe policia. Êshtë e besushën prokuroria, kur opozita në të mund? Prokuroria duhet bëj punë e saj, nuk mbahet se hirë Ervin Salani. E dëgjua djecë, tjetër manipulim, tjetër seancë shpifjesh. Ju i besoni kryeministit? Jo, unë i besoj logjikës dhe faktit që institucionet duhet veprojnë. E vërteta është rendi ditës që kemi sot Komisionin e Ligjëve për ligje noterisë. Atë që do thotë drejtësia fjallë në fund, po presim. Unë po presim konkluzionin përfundimtare, di që e gjykata e prokuroria. Pa diskutim atë institucionalin, prokurorisë. Ju mendoni prokuroria ka kredibilitet kur gjysma e saj nuk e pranon dhe e konteston? Si një vend dyshim, se kjo është shumë e rëndë vetë dyshim institucionet të përshtatuesit. Jo, nuk e vendos, por publiku mund ta vendos për shkak se dëgjon gjysmën tjetër që është opozita. Publiku s'është aq butallas sa mendoni. Publiku është shumë i mençur. Kam bindjen time edhe të palëkundur që duhet i besojmë institucioneve. Po gjithë histori bombardimesh me informacione një pasnjëshme nga një skandal në sekciona tjetër, çfarë ndodh? Kjo është kriza e opozitës, çfarë bën? Nuk është kriza politikës ndërsi? Jo, absolutisht jo. Institucionin e drejtësisë, prokurori, gjykuat. Unë kam mendimin tim, të cilën ta them në një moment të përcaktuar, mbasi të jem kthjelluar mbi të gjithë. Qytetarët kanë një besim të pakufizuar tek majorancat e puna saj të reformat që po bën qeveria Rama, dhe unë jam mëse i bindur se kjo do të ketë rezultatet e saj edhe në zgjedhjet e ardhshme. Do të besojmë prokurorinë. E cënon besimin e publikut tek politika kjo mbetej? Kjo është një betejë e humbur, të merret me babahalet, s'ke se çfarë zgjidhësh tjetër përveç përfundimit që kur të japi prokuroria do të shikoni edhe më shumë se kauza të dështuara nxjerrin domethënë pa filluar sezoni parlamentar, këta duan të rrëzojnë qeverinë me këto që ju po i dëgjoni dhe publiku po i merr vesh dita ditës dhe kjo është ajo që po të kurren dita ditës dhe si gjimon njeri ka pas. Unë për shkak të moshës që kam menduar që do përgjimi do t'i përkisë një kohë tjetër, që shpesë që nuk do kthehet kurrë. Por edhe kjo historia e përgjimeve ka një të mirë, sepse i detyron përfaqësuesit e zgjedhur nga populli që të jenë edhe më të kujdesshëm në raport me çfarë përcaktohet në detyrimet e tyre ligjore, në raport me komisionin, me seancën, me zonat e tyre elektorale.